Spiegou si ndërroj Ministrisë së Bashku me shpjegimin e fjalëtore të niveli tani, me, le të themi, drejtimi shqip gjermanisht, pasi si që kemi bërë me dje dhe më herët, nëse ne arrim që të riprodhojmë nga gjuha shqipe, dhe më të praktikim në gjermanisht, do të jetë ky një argument i fuqishëm se ne kemi përparuar goxha mirë me memorizimin e këtyre fjalëtore. Po konkretisht jemi në mësimin e parë dhe në pjesën e 13 të këtij mësimi, pra jemi ende në fjalët e reja të mësimit të parë, dhe po i memorizojmë së bashku këto fjalë të reja. Së pari, nëse vini sërish në serin tuaj të re, në birkomë në cokë, këcu i dhe nojën zërje, dhe pa unë burko, le të fillojmë me fjalë të reja. E dhe gjojmë fjalën e parë. Der Pilot, die Piloten. Der Pilot, die Piloten. Pra si në Shqip, nuk ka asë një lojnë dyshimi, njëta fjalë, njëti theks, shqiptim, e njëta gjini, pra der pilot, dhe pastaj mbetet pjesa tjetër që kemi thënë që shumë emra të mashkullores. Në përgjithësi, do më thënë e bëjnë, dhe këtu bëjnë, përbëjnë një përgjithësi në kërras, në përgjithësi e bëjnë shumë si në tyre thjesht, pra nëse përgjithësi shtë emra të mashkullores nuk kanë e në fund, dhe e bëjnë shumë si në tyre duke shtuar një e. Vetëm ky rast është rast përjashtues, pra e bën shumësin duke shtuar një n, por këtu ka një rregull sërish që në përgjithësi emrat e profesioneve, emrat e gjendjeve që kanë bërë me arsimin, për shembull me si lehë, po kështu e tjerë më radhë, do të them studentën, student, profesionet, këto emra në përgjithësi pra e bën shumësin e tyre, nëse nuk kanë e, pra dhe zakonisht nuk kanë e në fundin e tyre gjatë njësit, apo në numër njërës, e bëjnë shumë si në tyre duke marrë një enë. Kjo është tipike edhe për këtë emër, pra që përbën një emër profesion. Dhe pilot, di piloten. Dhe në kraun tjetër kemi thënë edhe një fakt interesant, në qënë se jemi këtu, që të gjithë këto emër të kësaj kategorie, pra që kanë bëjnë kryesisht me profesionet dhe me në të një gjendjet e tila si gjendja do të thonë e studimeve që quhet personi i cili është në këtë gjendje student, ndonjë se ti më rad. Këto lloj emrash të kësaj kategorie kanë një karakteristikë shumë interesante që femrorën e tyre e bëjnë thjesht duke i shtuar maskullores një in. Pra dea pilot, nëse do të bënin femrorën këtij profesioni do të shtonin maskullores një in dhe natyrisht do të ndryshojnë njëjën, pra nga dea pilot do të thotë gjinja maskullore dea pilot, piloti. Gjinja femërore, di pilotin, di pilotin. Pra do t'i shtojmë një inë. Dhe teksa mashkulloria e, dhe të mashkulloria e bën shumësin, thjesht nuk e shtuar një enë, për kategorinë e këtyre emrave që kryesisht mund t'i standartizojnë si emrat profesionave dhe të ngjashmet me ta. Femëroria, di pilotin, e bën shumësin pastaj duke shtuar një nen, duke shtuar një nen, pra di pilotinën, di pilotinën. Edhe ne kemi kaluar më përpara emrin student dhe e kemi vënë re se si gjinia femërore e tij është di studentin dhe shumësi i kësaj gjinie femërore është studentinën. Studentinën. Edhe gjemë edhe një herë këtë emër. Der Pilot, die Piloten. Kalëm tek memorizimi radhës. Kemi këtu di kultur. Sërish jemi me një emër cili është i vazhduar edhe në gjuhën tonë kemi këtë emër. Dhe këtu vlen ai rregulli që më thonë më shumë më mirë të mos themi rregull për të thënë e varësia memorisë, në përgjithësi emrat që janë të përbashkët për shqipën dhe gjermanishtën ruajnë atë gjinin e shqipes, pra kulturë, kultura, edhe këtu e kemi në gjinin femëror. Por tham ky nuk është rregull, pra është thjesht një varësi memorie. Kushdo që domethënë mund të përfitojë apo ta planojë, le ta marrë, pra ndryshe është e lirë çështja tek varësia e memorisë. Pra kemi edhe këtë emër, emër di kulturë, cili vjen kryesisht në njëjës pra. Kalojmë tek emër të një radhës, e dhe gjojmë. Di Hausnummer, di Hausnummern. Pra këtu realisht kemi një emër të përbërë. Dhe emri përbërë, si që kemi thënë, kryesisht, do më thënë, e merë atë përbërën e ti duke bashkuar emrat cilët dëshirojmë ta formojmë në të këtë emër të përbërë. Për shembull, ne këtu i numri i Vanesës, dhe shifet të pra tipike është që ajo fjallë me cilën ne fillojmë zakonisht dhe më thënë ta përkthejmë të emër të përbërë është fjallë e fundit e tipë, numri i Vanesës. Dhe kjo është edhe raditja, pra në qovë se ne letë të nuk e dinim fare se i gjemanisht numër të Vanesës i thuhet house numër,
dhe të na thuaj Hamenco se si mund të jetë emri përdorur në gjermanisht për numrin e banesës. Çfarë do të bëjmë njëherë të numri, fillojmë me numrin, atëherë numri do të ngjelet në fund, fjala e fundit. Atë shtojmë automatikisht si fjalë të parë house, house numër, pa numri i banesës. Kurse numër house do të dilte banesa e numrit pa pa kuptim. Pra, ky është një rregull të cilin duhet të kemi parasysh të kemi atë përbër. Dhe pjesa tjetër që tani më është thënë dhe rithënë që në emrat e përbërë, gjinia shkon për emrin e fundit të këtyre emrave të përbërë. Sepse realisht emri i përbërë mund të përbëhet nga më se një emër, mund të përbëhet nga 2, 3 ose më shumë. Dhe ne nuk na intereson asgjë tjetër për të mësuar gjinin vetëm faktin se emri i fundit çfarë gjinie ka dhe e njëjta vlen edhe për shumësin, është shumë interesante. Na intereson vetëm shumësi i emrit të fundit, pra për të cilit ata marrin gjinin ky emër dhe edhe më shumës pra do të bëhet shumësi i njëjtë siç bëhet shumësi i këtij emrit të fundit. Pjesa tjetër ngjitet e pandryshuar pra emrave të më parshëm ose që vijnë para këtij emri të fundit në këtë emër të përbërë. Pra, më konkretisht kemi këtu di house numër. Numër është në gjinin femërore di numër dhe së këtëri edhe emri i përbërë house numër ka marrë këtë gjinin dhe ka bërë shumësin ashtu sikurse edhe shumësi i emrit numër, pra numri që e ka shumësin di numër. Numër, pra thjesht duke shtuar një në fundin e këtij emri. Kalëm tek në orizimi radhës. Das Museum. Das e dëgjojmë, Das Museum, die Museen. Shikojmë këtu një diçka shumë interesante që në këtë radhë, fjala muze, realisht në përgjithësi, pra mund të themi që është një fjalë ndërkombëtare, prandaj këtu kemi një çrregullim. Pse kemi një çrregullim? Sepse kryesisht e uja në gjermanisht lexohet oi, sikurse tek Euro, Euro, Europa. Kurse këtu e uja e shikojmë nuk është lexuar oi, por është lexuar EU. Ashtu si kurse në Shqip. Das Museum, e dëgjëm edhe një herë. Das Museum, die Museen. Pra është shumë interesante, ta mbajmë në këtë fakt, kryesisht emrat që janë ndërkombëtarë dhe me gjasa edhe janë huazuar në gjermanisht nga një gjuhë tjetër, e këto emra pra nuk vlen besnikëria e leximit të shkronjave, si kurse thonë regullat e leximit të shkronjave në gjuhën gjermane. E dyta, gjinia e këti emri, gjinja së njëse kemi thonë, kjo emrë hynë të kategorit e emrave të qendrës. Vetë qendrat, das centrum, është e gjinja së njëse, dhe kryesisht në qendrat e banuara kemi muze, kemi teatr, kemi opera, kemi kinema, kemi restoran, kemi hotel, që të gjithë këto emra janë të gjinja së njëse gramatikore. Dhe diçka interesante, që edhe shumësi i këti emri është i çrregull në kuptimin që unë në fundin i këti emri largohet dhe shtohet një N. Pra ku largohet unë nga njëri singelet muze, dhe shtohet edhe një e në tjetër, pra kemi 2 e. Dhe prandaj, kur të lexojmë shumë, si do të zgjasim paksa e në, sepse në momentin që kemi 2 e, ja lexohet paksa e gjatë e. E dëgjojmë edhe një herë të fundit. Das Museum, die Museen. Die Museen. Sikur, duket sikur e gjatë, por duket edhe sikur 2 herë është përmendur e, ja, die Museen, die Museen. Por edhe e gjatë bënd të njëtin dhe dhe të një funksion. Atëherë, kujdes pra me këtë emër, sepse paska disa dhe të një element që duhet të kemi parasysh tek formimi qoftë në aspektin e gjinisë, por edhe të shumësit të këtij emri. Pra, kuptimi, das Museo, muze, di muzeje, muze të, ose do të thënë shumësi i fjalës muze. Kaloj tek fjala e radhës, ja ku erdhi edhe fjala për cilën e pak më përpara, bën fjalë, der student, pra shikojmë, është një tip. Në fakt, mund të themi profesion, sepse studenti nuk është profesion, por është një gjendje që ka të bëjë me studimet. Pilot është gjendje që ka të bëjë me profesionin e pilotit. Pra, emrat e kësaj kategorie, nëse mund të themi, mund të kategorizojmë të kategoritë të profesioneve. Këto emra, shumë interesant, janë njëjësi në tyre, pra, kryesisht në gjinin maskullore. Njësi tyre nuk merë e dhe shumësi ndryshe nga regulli i përgjithshëm për emrat jashtë kësaj kategorie që zakonisht për shumësi që nuk merë e në njëjës bëhet thjesht duke shtuar një e dhe këta emra shumësi bëhet duke shtuar e në. Dhe në kraun tjetër thamë që femëroria shumë interesante për këta emrat kësaj kategorie të profesionit në gjashtë bëhet duke shtuar mashkullorës një i në dhe shumësi femërorës bëhet pasaj duke shtuar njësi të femërorës një nen në fund. E dëgjojmë edhe një herë. Der Student, die Studenten. Dhe karakteristike, siç kemi thënë për enët, zakonisht në fundet e fjalëve, edhe të foljeve, sidomos, lexohet një e afërsisht
Tja, nun, der Kuh ja schon spät in Studenten, Studenten. Por, nun kann sie die Kirche in den Filmen tun, da die Säune der Spikatur der E. Por, nun dort ist am Schkut, entweder der Gold, mein Herr, der Kuh ja, in der Fall bei Studenten. Kalon, der Memorisierung Rades. Edo Joy. Der Buchstabe, die Buchstaben. Der Buchstabe, die Buchstaben. Ashi kommt ja, realist, du kemi në fillim të këtij emri, kemi emrin e librit Der Buch, Buch, pastaj normalisht ky është një emër i përbërë, pjesa tjetër i takon një tjetër emri në gjuhën gjermane. Gjithsesi, ky emër i përbërë jo gjithmonë duhet patjetër të përbëhet nga emra, por mund të ketë prejardhje edhe nga folje të ndryshme, nga ndjenja të ndryshme. E rëndësishme është që këtu në këtë rast kemi të përjashtimin, pra që ky emër, edhe pse i maskullorës përfundon me e, ndoshta për ta mbajtur mend, mundet, kjo le të jetë jo sepse kjo shtabë në fund është kështu, por mendoj që për ta mbajtur mend këtu kemi edhe fjalën shtab në fundin e kësaj fjale pa en. Kjo eja më bën dilemë që nuk është kusht që të jetë huazuar nga fjala shkop. Në gjuhën gjermane shkopi dhe shtab është në gjinin maskullore dhe mund ta mbajmë mend se kemi pra këtë pjesën e fundit shtab dhe po kështu. Shtab në kohët e hershme, do më thënë është përdorur në gjuhën shqipe kjo fjalë për gjeneratat të hershme, do më thënë, ne kemi hasur shpesh të fjalë fjalën shtab. Pra, fjala shtab, për ata të cilët i takon gjeneratave të hershme, kemi hasur për tekstet muslimore, shtabi i partisë, dhe vjen pikërisht nga gjermanishtja, mëse duhet të shkuazuar, sepse shtab do thotë staf, do thotë gjithashtu pra, shtabi. Ta mbajmë mend nga kjo fjalë, do të thotë edhe do të themi ekip i caktuar që kryen një do të themi detyrë të caktuar, një funksion të caktuar, do të thotë po kështu edhe sekretariat, pra çfarë kanë bërë me çështjet e sekretarisë. Kto janë disa gjëra të cilat mund ta ndihmojnë që ta mbajmë mend fjalën buchstabe me këtë shtab që kemi këtu. Edhe me shtab që është shkopi, pra që është i maskullues, por edhe me shtabin, shtabi në gjuhë shqipe, pra që am stafi, apo sekretariati, apo siç tham në kuptimin të tjerë të fjalës shtab, apo siç tham ekipi i cili ti është besuar një çështje caktuar në administrimin e një çështje. Pra, gjitha këto ndoshta na ndihmojnë që ta fiksojmë faktin që buchstabe është një emër i gjinisë maskullore gramatikore, mund të na shërbejë ndoshta si varse memorie. Në momentin mund duket pak sa e komplikuar, se u zgjatëm ka shumë, ama do rehatohesh pastaj nëse do të vendosësh një varse memorie në kokën tënde, sidomos për këto emra që janë përshtjelluar që kanë në fund atë që në fakt në përgjithësi e ka femërorja, pra zanoren e, por në krahun tjetër nuk janë gjinia femërore, atëherë do të rehatohesh, po përdoret një varse memorie, cilën e fikson në mendjen tënde faktin e gjinisë të këtij emri. Krahun tjetër shikojmë që për këto emra të maskullores do ta bëjmë shumë simpa tjetër en e kanë, kështu që do të marrin një n. Përgjithsisht për emrat e maskullores që e kanë në njëjës en, do të marrin një n dhe do të formohet shumë si tyri në këtë formë. Pra, kjo është fjala dhe buchstabe që do të thotë shkronje dhe di buchstabe shkronje. Shikojmë, teksohet paksa si kurse tek fjala dhe buch, pra libri, teksohet uja dhe po kështu teksohet aja tek pjesa e dytë e kësaj fjale që gjasat e më të mëdha janë që është një fjale përbërë, pra buchstabe. Dhe karakteristike e es në fundin e fjale, si që kemi thënë në gjuhën gjermane, është që një vesh i stërvitur mirë e dëgjon atë më shumë si ë, se sa e. Kalojmë tek fjala e radhës. Ja, dhe fjala tipike, e dëgjojmë. Das Zentrum, die Zentren. Das Zentrum, die Zentren. Fjala Zentrum, thamë që është që një asnjëse, dhe vetë kjo fjalë letë në shërbej si një, e themi, vëndi ku të bohen shumë fjalë të gjinisë asnjëse për të formuar në varsën e memorjes, apo për të formuar në memorjen tonë një varsën e memorje, që në ndimon të fiksojmë të fjalë të gjinisë asnjëse që za në filën e kam pikërisht tek qendra. Dhe diçka shumë interesante, që duke që është pothuaj se diçka dhe të themi shumë e hasur dendur, dhe më thonë fakti që emrat me umë në fund, dhe më thonë e bëjnë atë
gjinin të janë të gjinisë asnjëse dhe dhe në krahun tjetër e bëjnë shumësinë e tyre duke larguar um dhe duke sjellur një en. Pra largohet um dhe sillet en. Për gjinin nuk di ç'të them, po për këtë pjesën tjetër pra duket sikur thamë tek muzeu largohet um dhe po kështu edhe gjinia në fakt muzeu ruan të njëjtën gjinin që mbaron me um. A është kjo në përgjithësi? Pra kategorike nuk është, por në përgjithësi duket që këto emra që mbarojnë me um kanë gjinin asnjëse gramatikore dhe e bëjnë shumësinë e tyre duke larguar um dhe në vend të um të njësit pra që largohet futet një e në. Kalojmë tek memorizimi radhës. Në fakt jemi me, le të themi, trajtën tjetër memorizuese të po këtyre emrave që hasim deri më tani. Pra kemi emrin nxënës që thamë në gjuhë shqipe kryesisht për emrin nxënës dhe emrin student. Le të themi ka dy statuse të ndryshme të studimeve, ama në gjermanisht student përdoret edhe për nxënës. Pra kur themi nxënës, gjinia maskullore dhe në gjermanisht i përgjigjet pikërisht te student, që thamë e bën shumësin duke shtuar një en, sepse i takon emrave karakteristik të që përbën në vetvete emra, sikurse emrat e profesioneve, pra pilot, mësues e kështu me radhë. Atëherë, kjo është çështja për emrin student, dea student, dhe kujdes këtu, pra si gjithmonë STJ-ja, kur vjen STJ-ja bashkë me të, pra dhe i takojnë një teme, pra të një fjalë të vetme, lexohet të. Dhe shumë, le të themi, tipik për të mbajtur mend, në këtë rast është fjala stop. Ne i themi stop në gjuhën shqipe, në gjermanisht i thon stop, STJ-ja lexohet të. Dhe po kështu edhe fjala sport. Ne i themi sport në shqip, kurse në gjermanisht i thon sport. Dhe ta largoj. Uat më kjo. Logoja flamur shqip ka mbaruar në mënyrë me një trajt tjetër të ushtruarit të memorizimit. Kalojmë tek fjala e radhës. Fjala telefon. Fjala telefon gjithashtu është e gjinis asnjëse gramatikore. Këtu pra nuk kemi atë përputhjen e asaj që kemi thënë, pra që nuk është rregull thamë po varse memoria që fjalët që janë të përbashkëta për shqipe dhe gjermanishtë marrin kryesisht gjinin e shqipes, jo, kjo s'qëndron tek telefoni. Telefoni në gjuhën shqipe është maskullor, kurse në gjermanisht është asnjëanës. Si do ta mbajmë mend që telefoni është asnjëanës? Ndoshta mund ta mbajmë mend nisur nga fakti që ne dimë që kemi një telefon, por nuk e dimë se çfarë telefoni është. I çfarë lloji është? Ne në shqip i themi telefon të gjithë, telefoni celular, telefoni domethënë fiks, telefoni. Por në gjermanisht në fakt kur thuhet telefon kuptohet më shumë telefoni fiks. Por ne mund ta mbajmë mend këtë si varse memorie, pra që është jemi në pozicion asnjëherë. Kur na thuhet telefon, nuk e dimi asnjëherë a është një telefon fiks apo një telefon celular. Le të shërbejt si varse memorie, kujt i shërben, përndryshe se cili është i lirë formoj varset e ti të memoris, dhe shikojmë që shumësin e bën thjesht si që është rasti në përgjithsi, pra me maskullore dhe asnjëse emra të cilëve nuk marrin e në fund, që shumësin e tyre e bëjnë thjesht duke shtuar një shkronjë e, pra di telefone. Kalojmë të fjala e radhës, në fakt nuk kemi zgjedhur ende, duhet ta zgjedhim, pastaj ta ndriçojmë. Po, pra, das telefon, di telefone. Pastaj kemi shprehjen tipike, shumë faleminderit, cila tha në gjermanisht, domethënë, qëndron besnik le të themi strukturës, sikurse në shqip vjen së pari fiilen, pra shumë, dhe pastaj dank. Në fakt dank është një emër për shumë, po ta përkthejmë fjalë për fjalë do të ishte fjalë për fjalë do të ishte shumë falenderi, dank, pra. Por ne e përkthejmë, pra është një të themi shprehje që nuk ka se si ta tjetërsojmë, pra ashtu ka qenë dhe mbetet, shumë faleminderit. Pra nuk përdorë zakonisht në shqip shumë faleminderit. Dhe i përgjigjet në shqip pikërisht kësaj shprehje në shqip, i përgjigjet pikërisht kjo shprehje gjermanishtes, fillen dank. Kalojmë tek memorizimi radhës. Jemi me fjalën hobi. Fjala hobi bëjmë kujdes, pra është pothuajse si në shqip, ne kemi uazuar këtë fjalë. Po kështu mund të shërbej për faktin se është asnjëse, se dim që bëhet fjalë për një hobi, po jemi në një pozicion asnjëse, pra nuk dim në cilën anë të mbajmë, se për çfarë hobi bëhet fjalë, das hobi. Krau tjetër tek shkrimi i kësaj fjale të bëjmë kujdes. Kjo fjalë duke qenë se oja lexohet shumë shkurtja, hobi. Atëherë pasos
është i mori, është përsëritur dy herë, dhe pak shumë mbaron me y, dhe e bëjnë kryesisht këto fjalët të cilët mbarojnë me y, por jo gjithmonë, pra është afërsisht, le të themi, një ndryshim, por jo kategorik, madje as i përgjithshëm, që e bën shumësin duke shtuar një s, das hobby, di hobbies. Pra, das hobby, di hobbies. Kalojmë tek memorizimi radhës. Jemi në fjallë muzej që thamë, pra, kështë nevojë të këthemi sërish, pra, që është gjinjas një nëse dhe e bëm shumësin duke larguar umën dhe duke shtuar një e në fund. Pra, i vje që kras s, që është një e, i shtojmë edhe një e tjetër, dhe bëhet shumësin i kësaj fjallë, das muzej, di muzejen. Kalojmë tek memorizimi radhës, kultur, thamë, fjallë cila kërësisht është në nëmër njëjës dhe i takon në gjinis femrore, gramatikore, di kultua. Tham që këtu vlen e varse e memore që në Shqip dhe në Gjermanisht ka të njëtin gjinin të fjallë. Kërëm të memorizimi radhës, nëmër i banesës, tham nëmër është gjinja femrore, prandaj dhe house nëmër është femrore dhe e bënë shumë si në cjesht duke shtuar një në njëjësit di house nëmër. Kërëm të memorizimi radhës, shkronjë, tham që është e gjinis maskullore, mbajtëm dhe në të fjallë në shtab, që i thonë shkopi në gjimanish, por shtab është gjithashtu edhe shtabi, apo po të themi stafi, i caktuar i një, dhe të themi, administrimi, dhe baron në fakt me e, dhe prandaj se këtë temi emrat që mbarojnë me e në maskullore, e bëjnë shumë si duke marrë një në shtes nëmët njëjës. Kalojmë të këmemorizimi radhës, qendër e qytetit, das Zentrum, që e tha më herët, dhe si kurse për fjallën das muzeum, blen pra edhe gjinia, që është gjinia së njënëse, por blen edhe njëjësi bëhë duke larguar umën dhe duke shtuar të vend të saj një e në. Kalojmë tek pilot, e me profesioni, në mashkullore, e bënë shumësin duke shtuar një e në, pra është tipik për emrat e profesioneve të mashkullore se bënë shumësin duke shtuar një e në. Kalojmë tek memorizimi radhës, kemi këtë kujdisje të letëmi etiketave në gjuhën shqipe me etiketat të përkatëse të tyre në gjermanisht pilot, tham der pilot, pi pilotën, shumë faleminderit, vielen Dank, muzej, das muzeju, di muzejin, kujdes pra tek muzeju, e uja, është përjashtim, pra nuk lexohet oj, por lexohet siç është. Pra siç e lexojmë zakonisht në shqip, dhe buchstabe, i buchstabe, shkronjë. Kalojmë tek memorizimi radhës. Qendër e qytetit, das Zentrum, die Zentren, kujdes pra, se si bëhet shumësi, largohet umëja nga njësi dhe shtohet e nëja, hobi, kujdes, takon asnjëanses, dhe oja është shkurtër, shoqërohet pra nga bashkëndorja dyfisht, pasaj bëja, dhe kujdes e lexojmë i, por shkruhet y në gjuhën gjermane dhe e bënë shumësin duke shtuar një së telefon, das telefon i telefonë, pra është asnjëse sërisht i kulturë është e gjinisë femrore dhe numri banesës das house nummer i house nummer. Kalojmë tek memorizimi radhës. Pra, imi me fjallët në emrin pilot, që përbën emrin të një profesioni, der pilot, dhe e bën shumë zinsisht tham duke shtuar një e në njësit di pilotën. Kalojmë të ekmemorizimi radhës, shumë faleminderit, filën, dank, pra tham që dank këtu është emrë, pra në shkruet më të madhe, pra shumë falenderin, nëse do të themi, fjallë për fjallë të që mërëm besnik tekstit në gjermanisht, kurse në shqip, shumë faleminderit. Kalojmë të ekmemorizimi radhës, shkronjë, der Buchstabe, die Buchstaben. Pra, ta, mos i këthejmë i sërisht, ta mbajmën, ka fjera shtab, gjinin, po këshu ka një e, last përjashtuhet për mashkullore, që mban e në fund dhe e bën shumë si në automatikisht i është duke shtuar një në. Kalojmë të memorizimi radhës, telefon, das, telefon, tam, ta mbajtër më në barë së memorje, kemi një telefon, për nuk e dim, është celular, apo është telefon fix, tërkohë që thamë në gjermanisht, kryesisht me telefon, nuk kuptohet telefoni fix.
kurse telefoni celular, thon, mobil ose handy. Dhe tham shumë si bëhet thjesht duke shtuar një e telefonin. Kalojmë tek memorizimi i radhës kultur, tham fjalë tipike për të dy gjuhët tona, shqipe dhe gjermanisht, dhe bartë të njëtë një gjinë gramatikore, një kulturë femërore, përdorët kryesisht në njëjës. Kalojmë tek memorizimi i radhës numri banesës, tham që numër për gjinja femërore, atëherë fillojmë me gjinjën femërore, pastaj të emër të përbërë house, numër. Kujdes, numër shkruhet, uja lexohet shumë shkurt, pra kemi thënë që leximi i drejtë na ndihmon shumë ta shkruajmë drejt fjalën, pra uja përderisa lexohet shkurt, do të thotë që bashkëngloria që vjen pas saj është e dyfisht, pra numër. Dhe shumësin e bën thjesht duke shtuar njësit një. Dhe shumësin e bën thjesht duke shtuar njësit një në house, house, numër, numër. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Qendra e qytetit Das Zentrum, Zentrum. Kujdes, tham që kryesisht këto emra me umë në fund, pra janë asnjëherë dhe bëjmë shumësin e tyre duke larguar umën dhe duke sjellur një e në i Zentrum. Kalojmë tek emri hobi, tham hobi, kujdes, hoja e shkurtër dhe në vend të i që e lexojmë, shkruajmë y dhe shumësi thjesht duke shtuar njësit një s. Vetëm se do të shtojmë edhe njën e shumësit e cila është gjithmonë pra në rrasën numërore, por edhe në kalzore, njëja e shumësit në trajtë në shuar është di, i hobis. Kalojmë tek memorizimi radhës, muze, das, muze, pra thamë, blenë për këto fjalë që janë të gjinis, janë të gjinis, das muzeu, janë të gjinis asë njënëse, marë një umë në fundë njëjës dhe shumësin e bëjnë duke larguar këtë umë, muze, umë, largojmë muze vetëm, dhe shtohet një enë në fund, pra kemi edhe një. Kemi arruar unë këtu dhe pastaj një enë. Tu të bëjmë kujdes pra që e uja e muzeu, e njësit pra, nuk lexohet oj, por lexohet e u, pra sepse është një emër i huazuar dhe nuk flejmë pra për këtë rregull kategorik që e uja në gjermanisht lexohet oj. Kalojmë tek memorizimi radhës dënës, pra në gjermanisht i themi student, në shqip student është një tjetër gjendje e arsimimit dhe e bën shumësin, pra është një e tyre në kategorinë e emrit të profesioneve dhe e bën shumësin thjesht duke shtuar një e në studentën, student, studentën. Dhe tani jemi me memorizimin e fundit i cili kërkon prej nesh me të vërtet që të kemi memorizuar mirë këto fjalë, sepse nuk kemi gjithë ditë dhe se shqipen dhe nga ajo ta kthejmë pra në gjermanisht pra fjalën e shqipes, qendra e qytetit Das Zentrum, sa me të madhe gjithmonë emri Zentrum dhe shumësi an cent ergot dhe cilët en Zentrum. Kalojmë tek memorizimi radhë, der student, a, është emër që hynë të kategorie emër të profesioneve dhe e bërë shumë si duke shtuar një emër i studentën. Kalojmë tek memorizimi radhë, shkrojmë das buch, tham der në fakt, der kemi këtu në fund emërin shtab, dhe këtu shtab, si shtabi pra tham në shqip, shtabi është stafi, është sekretaria, sekretariati, është ekipi nga kuarë një detyrë në administrimi e tjere tjere, shtabi, e njojnë ata cilët i takojnë gjenarët të heshme shtabi i partijës të lojnë. Ata që kanë bëjt me qështet e sekretariatit i partijës. Por ka një e pra kjo emër, i mashkullorës. Automatikisht duhet të bëjt shumë si bu shta bëm duhet shtuar një në. Kalojmë të këmëmërizimi rrë numër i banesës. Numër është fjala e fundit e këtij emri përbërë që është numër është në gjinin femërore dhe tham që kujdes shkruhet me dy dhe dy n. Por para kësaj fjale kemi fjalën house, numër. Pastaj kemi shumësin e numër, i cili bëhet duke shtuar thjesht një n në fund, i house, numër. Dhe kjo është edhe ajo që mund thuhet për këtë emër të përbërë. Si mund ta mbajmë mend faktin që numër është në gjinin femërore
Nuk e di, këtu duhet bërë një varse memorie. Dhe shqip numri është gjinis maskullore. Po kështu mbaron me erë, por nuk është çështja. Siç ndodh shpesh pra me emra që mbarojnë me erë, që janë të maskullores dhe që e bëjnë edhe shumë si njëjtë. Kuptohet kështu. Çfarë varse memorie mund të bëjë? Me kohë mund të mendoni. Por ndoshta edhe vetë stërzgjatja, që ne u stërzgjatëm për të vërtetuar që ky emër, edhe pse ka gjasën për të qenë maskullores, sërish është femërores, edhe ky vetvete mund të jetë pra një të themi çështi që do të na ndihmojë të kujtohemi që emri numër bën përjashtim nga rregulli dhe është emër i gjinisë femërore. Sikurse emri Keza, që edhe pse mbaron me e, është i maskullores, sikurse emri Dea Nana, që edhe pse mbaron me e, është i maskullores e kështu me radhë. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Jemi me Hobbit. Pa, nuk e dim, kemi hobi, po se dim çfarë hobi, pra asnjë anës. Kujdes, o e lexoj shkurtat si do të thotë që është sinonim që vjen pas os është dy fisht. Pastaj e lexoj me i pa shkruar me y hobi dhe shumësin është duke shtuar një s njëjësi. Ti hobis. Këta muze, shumë interesante, si kurse fjalla tjetër, muzeum, si kurse fjalla tjetër që e kaluam, centrum, kryesisht në sa duket janë të gjinisë asnjëse dhe e bëjnë shumë si duke larguar umën e njësit. E largojnë umën e njësit. Jemi deri këtu dhe shtojmë një e në. Pra i bje një e, ka vetë dhe një e në. Shtojmë në. Dhe i bje dhe zjatëm të keja në shumës, do të themi di, muzeim. Kalojmë tek emri i radhës, numërzimi i radhës, kulturë, i përbashkët për të dy gjuhët. Në gjini, por edhe në të theksuar kulturë. Thuhet, kryesisht në njëjës. Pilot, emër profesioni, kujdes. Shumësi, ashtu si kurse në Shqip, edhe gjinia, edhe teksimi, pilot. Dhe kryesisht e bëjnë shumësin, pra njëjës i pa ishtë ashtu si kurse në Shqip, edhe teksimi, pra, por edhe gjinia, dhe shumësin këto emrat të profesionet e bëjnë kryesisht. Madhja është edhe kategorikë si regullë e bëjnë duke shtuar një e në pilotin. Atëherë, dhe pilot, di pilotin. Shikojmë këtu. Di pilotin, dhe pilot, di pilotin. Kalojmë tek memorizimi i radhës, shumë, do të themi fil, do të shtohet një filën, sepse realisht, këtu në këtë rast, është më shumë, është ndajfori, po në këtë rast vjen më shumë si mbije emër, dhe lakohet, sepse ndajfore nuk lakohet. Lakohet sepse është, do më thënë, vijimësijet një fjalije, pra të uroj ty, shumë faleminderit, ose të them ty, shumë faleminderit. Dhe përgjithsisht, bi emrat, kur vim pas, dhe temi, ose dhe temi, kur vim si përcaktues, të përcaktuar tek kondrinore të drejt, atëhe automatikisht marim, lakimin e këtyre emrave të cilëve u përcaktohen, në këtë rast lakimi është që merr e në fil dhe mund të përkthehet edhe si falënderim të shumtë, filen dank, nëse do të qëndronim besnik tekstit në gjermanisht, falënderim të shumtë. Pra është mbi emër dhe ka një pjesë tjetër të nënkuptuar kjo fjali dhe ne jemi me pjesën e fundit të saj, pra mund të uroj ty, filen dank të uroj ty, falënderim të shumtë. Se në gjemanisht e din që mbi emri vjen para emrit. Kjo mund nga shërbej që ta fiksojnë pra që jara shumë faleminderit ka këtë trajt të shkruar në gjemanisht file dank. Kujdes pra është një emër dank dhe shkruat më të madhe. Dhe së fundi, kjo emër i asnjanses tham, duke i referuar shqipes telefon, pa nuk e din, celular apo telefon fix, mund të themi që është një emër i asnjanses dhe e bën shumë si në thjesht duke shtuar një e në fund të njësit. Kemi arritu këshu shiku e stënderuar në fundin e këtij regjistrimi. Shpesojmë që të kemi ndihmuar në memorizimin sa më të mirë dhe sa më të fort dhe në kalimin në memorin afat gjatë të këtyre fjalëve të reja të këtij mësimi të parë dhe në fund. Miru të akonshim e në tjetër, nisëm, nisëm, marim.